Qendra Kulturore e Fëmijëve në Durrës ka mirëpritur një projekt të nxënësve të klasës së 9 të shkollës nëntëvjeçare të Vadardhës në Sukth, të cilët kanë sjell në skenë një dramatizim nga pjesa 14 vjeç dhëndër e Andon Zako Çajupit. Tutje moj dagare, tutje moj mandare. Ik moj gjithë për drejtë. Pjesa me shumë skena komike dhe batuta u interpretua me mjaft dëshirë e pasion nga nxënësit e u mirëprit nga mësuesit e bashkëmoshatarët e tyre që e ndoqën atë. Iniciatore e vënjes në skenë të kësaj pjese të përzgjedhur, Valbona Abdullaj, mësuese e gjuhë letërsisë në këtë shkollë, nëpërmjet mikrofonit të Adrianet shpreh mesazhin e saj që përcjell ky aktivitet. Me këtë aktivitet unë dua ti tregoj të gjithëve ose të gjitha dinë që pavarësisht se ne jemi një shkollë në periferi të qytetit, por ka mësues të kualifikuar që japin punën e tyre, që punojnë me përkushtim dhe kemi nxënës të cilët kanë talente në fusha të ndryshme. I mrekulluar mbeti nga interpretimi i kësaj pjese dhe aktori i mirënjohur Dursak Guljem Radoja, i ftuar në këtë aktivitet artistik të kësaj shkolle. Dhe këta aktivitet nuk e bën askush nga shkollat e qytetit, lere ata të kërëj qytetit. Që që komplimentat e mija më të mërë. Personajët e Tanës dhe Dvangjelit u solën në skenë në interpretimin e nxënësve Emanuela Skana dhe Hasan Sahiti, të cilët shprehen emocionet me njëherë pas interpretimit të tyre. Ne jemi shumë të lumtur për këtë që sa po arritëm tani dhe nuk kemi fjalë, ishte diçka me të vërtet shumë e bukur apo jo. Patët vështirë? Në fakt e patëm pak vështirë duke qënë se ishim një shkollë ku e cila nuk ishte edhe aqë shumë njoje. Dhe por shpresoj dhe mendoj që dolem mirë. Po, jam shumë i lumtur se gjithçka shkoi me suksesi që kishim planifikuar. Kemi pak emocione. Dhe jemi të lumtur. Patët vështirë? Po, pak të vështirë se ishte hera parë në skenë dhe patëm pak vështirë shumë njerës. Ky aktivitet artistik i shkollës nëntëvjeçare të fshatit Vadardh i shërben njohjes, nxitjes dhe zhvillimit të talentit tek nxënësit, si dhe është një shembull i mirë për të ndjekur edhe nga shkollat e tjera të Durrësit.